Faleminderit zotit kryetar, nderuar kolegë. Me që keni nëru televizorat nga Iliria e keni bërë Samsung, në një ta dorës e se aqëllohet dhe pasaj veglës, po në këtë kuadrë tenderi, e shtoni dhe i karrike aty se keni shtu ministrat. Nuk më ardhë mirë, kur ja vohet karrike të ministrit më anëshme që se keni lonë. Nesër është 100 vjetori i parlamentarizmit shqiptar. Do të nderoni veten si parlament, me që patën fatin të ishëm në këtë salë në këtë 100 vjetor të fillimit parlamentarizmit shqiptar. Jo Kongres në Lushnjës, se e Kongres e ka venin e nerit në histori prej 100 vitesh, sepse ata burra që umblohën në 920-ën në Lushnjë, nuk ka nevojë t'i vlerësojmë ne, sepse ka një 100 vjetë që kanë bërë histori, kanë ujtër këtë shtetë që kemi në sot. Do t'jetë një dignitet vetës, jo Kongresit Lushnjës, që ta këshin votuar, për para se të shkojmë nesër atje, për të nderuar i 100 vjetorin e Republikës, parlamentarizmit dhe të themeleve reale të shtetit shqiptar. Kanë ujtër këtë shtetë që kemi në sot. Do t'jetë një dignitet vetës, jo Kongresit Lushnjës, që ta këshin votuar, për para se të shkojmë nesër atje, për të nderuar i 100 vjetorin e Republikës, parlamentarizmit dhe të themeleve reale të shtetit shqiptar. Do doja që në këtë vit të jep një mundësi qytetarëve shqiptar në këtë 100 vjetor që të vinin në këtë sallë burra dhe gra nga vota e qytetarëve shqiptar dhe jo dhëmje nga xhepat e kryetarëve të partive shqiptar. Sa për kthesën që fa kolegu para folës, për opozitën jashtë parlamentare, i nderuar kolegë, nuk është kthesi 180 gradë, rri pa merak, është rofishat, i shala ka nëra butë dhe nuk i thujet shtylla kurrizore. E di që atje u ka ngelcatit, ke dashuria parë, për thojni dhe atyre që pasi keni tre palë zjedhe që i fshiheni votës qytetarve, mos dërdëllisni në emër të popullit të qytetarëve shqiptarë. Hajde nëse ka momenti që atë 15 mars të kthejmë demokracinë dhe t'ju japim vlerë sovranit, votës atyre që realisht duhet sjellën të zgjedhë atyre në këtë sallë. Sa për ditën e verës i nderuar koleg, deri në datë 6 mars, unë do të isha së bashku me dakord kryes në konferencë kryetarëve që do të rishikojmë festat, e nuk e dije se festa pagane është, qeshulsiu. A do t'alajmë, a do t'alajmë, për Elbasani mund t'jetë festë lokale, për më rëndësishme se festa bëllokumës është 20 janari i 1920-ës. Ju falenderit. Falenderit, zotin Murizi, është disa të herë që këj problem më ngrihet nga juve, po jo vetëm nga ju, edhe nga kolegë deputet të tjerë të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, është një kërkes e drejtë e ligjshme, por si që kemi thënë dhe në konferencë kryetarve, është mëse domosdoshme që kuvëndi të marë për shqyrtim dhe të shikoj në tërsin e vetë gjithë ligjin për festat zyrtare.